Në këtë pjesë të dytë të programit, vëmendjen dhe fokusin do ta kemi tek atmosfera e Krishtlindjeve. Sikurse e than, fundjava është shumë pranë, kështu që ne duam t'ju japim ndoshta disa këshilla që lidhen me gatimin apo me ato tradita që shoqërojnë këtë festë. Prandaj do ta kemi sot festën, le të themi ditën e sotme, të dedikuar tek festat e Krishtlindjeve, ku do të zbulojmë pak më shumë në lidhje me historinë e këtyre festave, ashtu sikurse do të zbulojmë pak më shumë edhe për gatime tradicionale të Krishtlindjeve. Angela Kurti, gazetarja jonë, mes mikrofonit e radio televizionit Ora, do të nësiel këtë reportaj, që kam përshtypje, do tjetë interesant se gjithse cilin nga ne do të gjej pak vetën brënda ti. E ndjekim së bashku reportajin dhe rikëthemi për sërin studio. Hej miq, përshëndetje. Jemi rikthyer sërish së bashku dhe kësaj radhe jemi në një ambient kuzhine. Me që po afrojnë dhe festat e fundvitit, ne kemi menduar për ju një ëmbëlsirë. Dhe bashkë me mua këtu, un kam arkitektin dhe mikën ton të programit Anila Heton. Anila, faleminderit që panove ftesën ton. Me kënaqësi. Dhe me Anilën do të gatuam një super ëmbëlsirë shumë të shijshme. Çfarë do gatuajmë për sot? Atëherë, për sot ne do përgatisim kadaif. Kadaif është një pjatë, le të themi, apo ëmbëlsirë më saktë, është tradicionale jona, por do ta sillim në mënyrë më moderne të mundshme. Kështu që për sidomos për çiftet e reja, të cilët nuk kanë shumë kohë impenjime për të bërë këto baklava që ambisat jam e sigurt që kështu pet. Për ne të rinj që jemi çdo ditë në punë, jemi të angazhuar me punën tonat përditshme, pse jo, një kadaif është shumë e shijshme, shumë trend me të njëjtën kohë, me gjëra shumë të thjeshta që mund ta plotësojmë pra edhe tavolinën e fundvitit. Anila, të të pyes, ti feston Krishtlindjet apo vetëm vitin e ri? Të gjitha festat i festojmë, pavarësisht çfarë feje ne kemi shqiptarë, të vazhdojnë ta kenë këtë merit, nëse mund ta them kështu, që i festojmë të gjitha festat. Oh, super, super, super. Pa, edhe për dy ditë vin Krishtlindjet, kështu që Krishtlindjet erdhën dhe ne ja po përgatisim këtë ëmbëlsirë që jam e sigurt që të gjitha ambisat e din, por le ta sjellim në mënyrë më moderne, më së shumti për të rinjt në fakt. Po, tavolina jon këtu është mbushur me lloj-lloj ngjyrash, me lloj-lloj frutash egzotike, kështu që Anila do na i prezantosh pak me radhë. Po shumë bukur. Atëherë kemi kadaifin, që është tradicionale, kemi arrat, kemi biskota, gjalpin, kemi plurë, arkokosi, frutat e pyllit, shek, cilat na ndihmojnë për zbukurim, kemi citron, që cilën e kemi pastruar, kemi dhe një mollë jeshile. Citro dhe mollë është për të shërbyer kadaifin për njerëz që nuk është se preferojnë shumë ëmbëlsirat. Si pra ime. Jo. Atëherë, okay, do ta pëlqesh sot. Jam e sigurt. Sepse është pak majashe i themi neve nëse mund ta përdor këtë shprehje, edhe kam përdor këtë metodë për ta bërë më të afët, por edhe ka dhe fruta brenda dhe është shumë e shijshme për njerëzit që nuk pëlqejnë ëmbëlsirat. Pra ato që i pëlqejnë ëmbëlsirat do shërbejmë në mënyrë të thjeshtë këtë recetë, le të themi. Super, kështu që le t'ja fillojmë nga puna. Cili është hapi i parë që do bëni? Atëherë, hapi i parë ne do vendosim ujin për t'u valuar. Pse kam marrë këtë enë? Kam marrë këtë enë sepse më pëlqen që të normalisht zakonisht unë këtë enë i përdor kur dua të bëj fasule pllaqi apo një mish me qep të njoma, por për të përgatitur këtë shërbetin dua që të mpikset mirë, prandaj më pëlqen ai shërbeti jo shumë i hollë, por e dua që të mpikset mirë, prandaj e kam marrë me këtë, sepse tek receta jon, tek shërbeti, nuk kam vetëm thjesht ujë dhe sheqer apo aroma që do hedhim brenda, por kam edhe qumësht panda. Qumështi panda duhet të jetë kjo mënyrë e përdorimit. Prandaj e kam zgjedhur këtë si formulë, si recetë. Me të drejtën unë recetat e mia që i bëj nuk është se shfletoj shumë. Marr këto recetat tona tradicionale dhe i përpunoj dhe ja ku e kemi. Super, dhe edhe të moderna, edhe të tradicionale. Për ngjyrat s'kam çfarë them sepse ngjyrat kanë lindur së bashku me mua. Un kam rreth 35 vjet që pikturoj. Në gatimet e mia më së shumti nuk mungojnë asnjëherë, por ambisat të cilat nuk kanë mundësi për
të patur gjitha këto fruta dhe eksotike apo diçka tjetër, mund të vazhdojnë për anën estetike, mund dalin ke balkoni, jam e sigurt që kanë këto lulet që kemi në përvaso, ose shegët, jam e sigurt që gjitha ambizat kanë ruajtur këto shegët, që janë edhe për fund vit që thonë janë fatcielse. Janë fatcielse, janë këto vezë. Kështu që shegët janë citro ka, portokall, nuk e citro, ke portokall që mund ta hapim edhe mund të krijojmë edhe këtë dizajn që un kam bër, mold janë moldet e frutave stinës, kështu që asnjë gjë nuk mund temi që nuk realizohet. Çdo gjë realizohet. Ja. Këto dëshirë dhe pak ide. Fiks, edhe me këto gjëra të thjeshta që kemi në shtëpi, një portokall, një sheg, bëhet një ëmbëlsir që e dëshirojnë të gjithë. Mendoj që po. Edhe ndërkohë atyre ne kemi ndezur sobën, kemi vënë ujin, të hedhim dhe sheqerin. Në këtë rast kjo recetë është për dy persona. Flas pra për çiftet e reja. Por nëse për ambisat në familje 5 që janë familje tradicionale, 5 që është në çdo familje apo shënci ka mbi 6, e rëndësishme është që tek kadaifi, pra gjysëm kilogram kadaif, mund përdorim pra recetat që të gjitha ambisat i din që unë s'do jap tani formulat, sepse dihet tani më, por gjithsesi, tek përsa i përket shurupi që ne do bëjmë, shërbetit, apo shurup, nuk e di se si mund të quaj në ambisat, gjithsesi, mund të zgjedhin në bazë të sasisë që kanë të kadaifit. Në këtë rast un kam për dy persona që do thotë edhe formula është për dy persona. Ndërsa për familjet e tjera të janë të mëdha, atëherë është 1:1 porcioni, një ujë, një sheqer. Qumësht panda sipas dëshirës. Ajo qumshi panda shumë i mirë, kështu që duhet. Patjetër që duhet që ta provojmë. Tani vajzat, gocat e reja mos tani duhet ndonjëherë. Për festat edhe shkelet nga pak kështu. Kështu që unë asnjëherë nuk shoh formulat, por ndonjëherë për kësa i përket shërbetit duhet parë, sepse gjithmonë përpara se ta shërbesh, është mirë që kadaifi të jetë i ftoftë dhe shurupi të jetë i ngrohtë, ose i ftoftë shurupi dhe kadaifi i ngrohtë. Pra asnjëherë mos jenë të dyja të ngrohta që sa kanë dalë nga fura apo nga soba, kështu që këtë duhet me pas kujdes. Gjithsesi unë në këtë rast nuk është edhe unë shumë pëlqej shumë të ëmblen, më pëlqen mesatare. Mesatare. Dhe prandaj them që nuk hedh shumë sheqer. Shumë. Por prandaj kam marrë edhe qumshin panda që të plotësojmë pak, le të themi. Një ëmbëlsirë që edhe mos sa teproj me sheqerin përgjatë tyre festave. Okej, besoj se çdo anvis shtëpi është pozicionuar përpara televizorit për ta mësuar këtë recetë. Kemi edhe aromatikët që unë aromatikët, më pëlqen t'ja hedh. Është ajo aroma e ëmbëlsirës që tamam të ndihet. Është tradicionale kadaifi, por që në mënyrë që ne po e sjellim është akoma dhe më e bukur dhe më e shijshme. Po, edhe lëmë ndërkohë që të zjej. Ndërkohë kemi vënë në tigan gjalpin. Gjalpin. Këtu kemi edhe arrat, pak biskota. Mos përdorësh biskota, por mua m'pëlqen që ta ndërthur pak, mos të jetë kaq shumë e ëmbël. Në fakt edhe ke baklavaja e përdor biskotën. Pra, duhet të kavërtisim. Të baklavaja biskotën, sepse unë edhe besoj se shumë shikues kemi mësuar që ta shikojmë atë baklavan tradicionale, që na bëjnë gjyshet tona pet-pet, me atë shërbetin sipër dhe jo me këtë pjesën e biskotës, por goxha interesante. Po, tek flas për këtë përbërësi të harxhi, mund të hedhim biskot, arrat, sigurisht që është kryesorja. Po, ato arrat e fund vitit, o zot, sepse ne vajzat një herë që mbajnë këtë pjesën e dietës, ato fundin e vitit presin që ta thyejmë pak. Pa le ta them se nuk bën nami për një ditë, dy ditë tash. Për një ditë. Do filloj janari. Fillo palestra, fuqishëm. Palestra, studimet, kështu që pak sheqer na duhet. Pak sheqer, dhe gjalpin e kemi hedhur, tani me këtë kemi mbaruar. Kemi mbaruar, faleminderit. E trazojmë. E trazojmë atë, derisa të bëhet një trup, ë? Derisa të bëhet një trup, nuk është e thënë bëhet një trup. Presim sa të na shkrihet. Ndërkohë që ne pak gjalpi kishim hedhur te tigani, që ta bëjmë dhe gati, pak gjalp sa të ngrohet dhe gjalpi. Tani fillojnë edhe bën një trup ato shkrim me njëra tjetrën. Mund të hedhësh edhe pak sheqer, por unë në këtë rast i kam hedhur plurin e arkokosit, edhe kjo jep edhe një shije krokante edhe inside brenda. Kështu që super. E lëm pak edhe do fillojmë me përgatitjen. Arën e kakosit e kisha hedhur te biskotat, ë? E kisha hedhur te biskotat, tek arrat, gjalpin, duhet ki parasysh që duhet një gjalp i mirë. Tamam ai gjalpi i fshatit. I fshatit që të mbajë atë aromën, sepse në bazë të gjalpit merr edhe këtë shijen edhe e bën më të veçantë normalisht. Po. Okej. Me këtë mbaruar. Mos harroni gjalpin e fshatit. Ajo është gjithë
E veçanta e ëmbëlsirës. Po, gjithmonë triki në gatime është gjithmonë gjalpi, por duhet me pas kujdes edhe ke gjalpi kur e hedh tek një supë, tek një ushqim, nuk duhet ta hedhim, domethënë ta pjekim me gjalp. Prandaj duhet me pas kujdes, sepse gjalpi humb të gjitha vetit. Që të marrin ato vitaminat nga gjalpi, duhet në fund fare tek supa e hedhim në momentin që e servisim 2-5 minuta, që nësi ka. Mjafton që të shkrihet, pra, po jo që të zjej gjatë gjithkohës apo të skuqim mish apo diçka të tillë. Pra duhet me pas kujdes që të mos humbim vlerat ushqyese të gjalpit. Fiks, kjo është një ëmbëlsirë që ne mund ta bëjmë edhe për gjatë vitit. Po, është shumë e lehtë. Është shumë e lehtë edhe për të konsumuar. Kemi njerëz me një gotë shampanjë, edhe ja ku kemi një ëmbëlsirë apo një ditëlindje, pse jo. Oh, super. Po Tianila, çfarë ke menduar për të gatuar për Krishtlindje, për ëmbëlsirën? Ëmbëlsira ka dalë fill do jetë. Ja këtu do po, po për vitin e ri ke menduar apo? Për vitin e ri un zakonisht bëj këtë baklavan që ndihmojnë edhe vajzat, dhe që do shumë punë, por efekt kohe nuk arritëm ta bëjmë këtu, po kujt dihet, mbase vitin që vjen, Ariola do na ftoj përsëri, jam e sigurt që pëlqen ëmbëlsirat dhe ne jemi këtu sot për Ariolën për të bërë këtë kadaifin që për të rinë, pra që të bëjnë diçka trend të shpejtë dhe të mos ketë shumë impinime. Sa për vitin e ri, për festa pra, do bëj baklava me të dy gocat. I bën kështu pet-pet, është ajo që kam kohë pet-pet. Bëj turke. Një tjetër atë po, që turke, është turke, që është më thjeshta, më shpejtë. Këtë pet-pet e bëja kur isha vajzë me maman time, merrnim një javë kohë, kështu që sot sa të harxhosh një javë kohë më mirë të rim direkt, din, edhe të rim të shijojmë aty një gotë çaj apo një qumësht të ngrohtë, se sa të merresh. Nuk kam kohë, ka ambisa që i bëjnë dhe jam pro kësaj, por e vlerësoj më shumë diçka thjesht mirë praktike se sa të merrem me shumë shumë kohë, pavarësisht që ajo ka shijen e vet, ka po edhe këto tona shumë të mira dalin. Por në krahasim me kadaifi mua baklavaja më duket pak më e rëndë. Është rënd, është rënd, është rënd, sepse ka shumë pet, ka shumë arra, pra aty ka shumë sheqer, kështu që pra edhe shumë gjalë. Pra dhe kadaifi është pak më i lehtë edhe vjen më trend edhe më i tretshëm për një. Edhe mund ta bësh për shumë me qitron, me shegët, me frutë. Ata dhe vjen pak edhe më ndryshe. Anila, që e ka bërë gati, që e ka bërë një trup, arat, ara kokosit, edhe biskota së bashku me gjalpin, kështu që cilë është hapi radhës? Hapi radhës është që ne do të vendosim ja mu këtu. Do fillojmë që të bëjmë këtë rotullimin. Si një të lumë bivok, kështu të këtë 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 këtë. A, super. Edhe do kujdes edhe të kjo pjesa e mbledhjes, apo jo? Pa tjetër, pastaj kjo do piqet del aq krokante, aq e shishme, sa nuk di çfarë të. Më e pak edhe pjata. Pa tjetër. Ti vendosim këtu, pastaj do e vendosim në tavë. Ja, një copë e tillë. Sa thjesht që është, edhe juve mund ta bëni shumë thjesht, ju gocat e reja. Ne që s'na del koha për asnjë lloj gjëje, po të duash gjëne kurse. Po të duash e gjen kohë. Po ja, për kështu gjëra është të mira, ne na del kohë gjithmonë. Po, pra, ja, shikoj, shumë e thjeshtë, shumë e thjeshtë dhe shumë praktike dhe shumë e shijshme në të njëjtën kohë. Ja ku i kemi ty këtu. Super, lëng mua nga goja akoma pa u ngrohur, pa u pjekur. Ne kemi mbledhur kadaifin, ne kemi bërë gati, kemi vendosur tek tava. Për sa minuta duhet të piqet dhe gradimi deri ku? Atëherë, unë mendoj që në këtë recetë është do vendosim diku ke 25 minuta, 20-25 minuta në 150. Por në varësitë si duan ambisat. Për shkak ka disa persona që e duan më krokante edhe më gold, por në këtë rast është mjaftueshme diku ke 25 minutë. Okay. Kështu që e vendosim në furrë. Vendosim tek furra jon, këtu brenda që e kemi ndezur pak më parë. Po, që të ngrohet pak. Që të ngrohet pak furra. Vendosim. Dhe ne këto do presim për 25 minuta? Po, për 25 minuta dhe presim sa të bëhet dhe pastaj kemi planin më të bukur që është servisi. Servisia dhe shijimi. Po, dhe shijimi. Atë po presur. Po, patjetër. Duke kaluar minuta, u bën 25 minuta dhe unë mezi po e pres atë kadaifin aty që është bërë Anila, apo jo është përgatitur, kur që e nxjerrim nga dal. O, zot, çfarë ngjyre e ka marrë? Ajo ngjyra gol sipër. Po aroma, sipër. Po aroma. Lëre. O, sa e shishme duket kështu. Tani pjesa më e bukur është kjo ingredientët që do vendosen në formën e zbukurimeve dhe ajo i jep më shumë shije mendoj, ë? Po, sigurisht ne kemi lënë pak të ftohet. Po, e lëm pak që të ftohet. Sepse ato janë të ftohta normale. Edhe shurupin e kemi gati. Po, shurupin kemi gati. Kemi përgatitur edhe qumshtin panda.
që e përzim pra tek pjesa e te shurupi, po, që duhet një trup, që të bëhet një trup. Pra shurupi duhet të jetë i ngrohtë apo? Në këtë rast, nëse kemi të ngrohtë kadaifin, këtë shurupin duhet ta kemi të ftohtë. Nëse shrupi është i ngrohtë, atëherë duhet ta kemi të ftohtë. Kështu që ne jemi gati për procesin. Okej, super. Gjithë sy e vesh nga Anila tani. Okej, dhe ajo u bë një trup. I ka dhënë dhe aromën. Pra nuk është që duhet që ta mbulojmë deri në një farë vend, thjesht sa të marrja të shihen, besoj. Sa të marrë shihen. Sa të zbutet pak, se më pëlqen të jetë krokante. Provojeni miq sepse aroma të bën për vete, imagjinoje shija. Okej. Okay. Edhe unë që nuk i ham bërcirat, ja mësova një recetë sa më moderne dhe shumë të mirë. Për shembull, nëse e duan shumë të lëngshëm, kadaifin, mua më pëlqen që të jetë krokant. Mund të hedhin shumë shumë. Por në këtë rast është i zbutur, kam gjalpin dhe kështu që nuk është se dua që të hedh edhe shumë shurup. Pastaj shumë pak kush pëlqen qumshin pandë, si puna ime është, është më shumë edhe dekorativ, sepse në këtë rast, sepse e ka brënda tek lëngu që kemi bërë të shurupi, por unë dua sepse në fund tek ana dekorative, dua që ara e kokosit të mbetet këtu. Të edhe të ndihet në shijim. Po ti, Anila, a je pas se dhëm pa qumshit panda, e pëlqen si puna ime? Më pëlqen shumë, më pëlqen në fakt. Sa e mirë që është. Kështu që tani do fillojmë me servisje. Super. Kjo është ftohur tani më ose? Po, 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 normale. Kemi pak kohë që kemi nxjerrë nga furra. Se sa e bukur ka dalë, siç mund ta shikoni, shumë shumë. E shishme aroma. Aroma është fantastike. Shumë e mirë, ja. Kur na vin miq në shtëpi me një gotë shampanjë, kjo që ka e përkryer. Edhe shumë e thjeshtë, po bëhet për, po them për një orë, është gati? Po, për një orë është gati. Shumë e thjeshtë. Aromatikun. Serviset, i kam shumë qef. Kjo i jep bukurim, pastaj kjo është ajo. Të barit qëfar aroma keni në shtëpi, do me thënë qëfar përbërësit, ka mente, ka varet. Ja, mund vendosim edhe mente, thjesht për t'i dhënë këto shije, do me thënë. Sa e bukur, do rritë ta mamë si një gonë, dhe kështu e bukur ka dalë. Ma pëlqejnë këto. Se ne themi kështu, po s'ta hëngri syu, lëre. Po, pra po, kjo është. Dhe kjo është pikë që ta ha njërë syu, pas ta e stomaku. Edhe ca shek. Edhe shekët që kanë atë atësin, që i balancojnë shije. Asa e bukur doli. Janë dekorative, por dhe shumë të shishme në të njëtë nko. E drejt, shumë e bukur. Këto i përdozë këtu. Barua me këtë. Edhe pak, kam edhe pak. Jemi këtu dhe magjia është kjo këtu. Ja, një dëbor. Një dëbor e bukur këshu, por që ajo i jep shumë lezet. Kjo është magjia. Një shumë dëshmëri në gjyra, që rost, të kuqe, e verdha, e kadaifit që morin në gjyra në gold nga pjekja. Ja, ku kemi kadaifin, kemi gati. O, Zot. Por unë do pregatis edhe një prezentim tjetër, për ato persona që nuk është se pëlqej shumë vërsirë, ja, për ty tani. Për mua. Që kemi citron atje, dhe pas pak do të pregatisim edhe pjatën e dytë. Okej, kështu që, pas pak. Ja kur i këthejmë së bashku dhe kësaj rate jemi me prapë me recetën e kadaifit, po për personat si puna ime që nuk i ham shumë ëmbëlcira të ëmbla. Kështu që Anila, çfarë të përgatisim kësaj rate, si dua fillojmë? Atëherë, kemi qitro, cilën e kemi pastruar. Hedhim pak fruta. Po, super. Këtë do ta përzim sepse mua më pëlqen shumë, edhe ju pëlqen shumë se ta më pëlqen. Kjo pëlqen qumshi panda, ja ku jemi. Po, shekë. Kapicet. Okej, edhe marim kadaifin. E marim për sëri. Super. E vendosim bëndë. Kjo është ta mamë si në prato restorante shumë luksoze. Restorantin në kuzhinën tonë. Shtimëm gjërat në vetë. Super. Në këtë rast do vendosë camente. O, super.
pjesën këtu që më pëlqen shumë. E di se duket shumë eksotike. Unë mendoj që të sjell pak atë qershorin, korrikun, stilin e verës. Pse jo? Kemi, domethënë, kemi bashkuar frutat e pytit me një citro. Citro është e kësaj kohe. Jemi këtu. Okej. Okej, kjo pjesa këtu. Këtë po të duash e mbyll, po të duash e lë. Po, e lë aty për dekor. Kemi një mold këtu. Do marr një thik. Një thik e marrim këtu. Po. Edhe do bëjmë një lule. Ah, okay. Ja, se shojmë nëse na shkon kjo dizajn apo jo, se tani ja, shkon. Shtëpia i ka këto. Do krijojmë, do sajojmë, mua m'pëlqen shumë në fakt në kuzhinë të krijoj këto gjërat e bukura, sidomos. Po si një arkitekte e ke mendjen kreative. Çfarë bëjmë? Oh, super, super, super. Detajet për ne janë shumë të rëndësishme. Dhe këto modën për shumë, mund të ndash dhe mbush plot atë. Në varsi të dëshirës. Pra nuk është se çojmë dëm edhe po. Po e prishim. Ne krijojmë në formën e një luleje. Po, krijojmë një lule. Një lule ngjyrë jeshile. Po. Dhe shikojmë nëse na duhet për dekor apo jo. Pastaj në varsi. Ja, ose mund ta përdorim edhe për diçka tjetër, nuk është të thënë. Nuk këto gjethet i duka shumë. A, sa super. E shikojmë nëse na duhet. Ja, shikojmë jo. Njerë ti me syrin të thënd, prej detajiste. Po, jo alo juve, se... Mua, mua më duket shumë e bukur. Që... Për mua. Ajo më duket mua shumë e bukur njerë, pale shia sa e mirë që mund t'jetë. Kemi pecetën që e kemi po. Formuar këshu për festa, e kemi ndarë, kemi baba pjullu. Ta marrë baba gjysha. Këtu kemi këto degët që janë degë pishe le temi. Dhe ja ku jemi me pjatën tjetër, egzotike në këtë rast. Mund t'a përdorësh këtë pjesën t'a mbyllësh, po në këtë rast mua do pëlqente t'ishte thjesht këshu. Ja, ndryshe nga mënyra si e përgatitëm më parë, kjo mund t'jetë edhe për një ëmbëlsirë në muajin korrik. Po, unë në fakt mojitot unë i pregatis në këtë mënyrë. Marr qitro që i ruaj, nëse nuk ka mundësi për qitro, marr portokall dhe mojitën e shërbej këtu. Më pëlqen shumë domethënë, sidomos në verë kur jemi me familje, kur jemi me pushime, se gjatë kohës, ditët të javës, nuk është se kemi shumë mundësi të themi atë që është. E drejtë. Dhe në fund pastaj kemi edhe të borën, ti hedhim edhe pak të borë. Të borën. Ja ku jemi. Tani çfarë do më shumë tani nga një ëmbëlsirë tjetër të lutem. Shijen, bukurinë dhe çdo gjë tjetër, shumë, shumë, shumë. Tani ne përgatitëm kjo pjatë për ty, po tani do bëjmë një pjatë edhe për Ariolën, që e kemi atje shumë të bukur. E kemi në studio. Dhe po na pret, kështu që unë them që këtu mbaruam, uroj që ti kemi ndihmuar shumë teleshikuesit. Normale, ndihmuar në maksimum. Dhe ti kemi përqyrë dy recetat e thjeshta, një recet, por që me dy prezentime, në dy mënyra, është një recet e thjeshtë si që pat dhe ju, në bas të dëshirave që keni përsa i përket sheqeri, sepse që edhe gjalpit, që të mruajmë edhe linjat për një të njëtën kohë edhe që të edhe shijojmë këto festat. Por që mos harrojmë që në Anilën do e kemi për sëri nesër por në studio me Ariolën, me shtrimin e tavolinës së Krishtlindjeve, bashkë me dy të ftuar të tjerë, por që nesër do ta zvulojmë, kështu që nuk të lëshojmë. Do jemi nesër aty patjetër. Faleminderit mirë që na ndoqët, kjo është edhe ëmbëlsira jon, kështu që për Krishtlindje, për vitin e ri dhe për vitin që vjen, për gjatë gjithë vitit, ëmbëlsirë shumë e lehtë, shumë e shijshme. Kështu që na i shkoni të komentet poshtë YouTube-it gjithë mendimin tuaj. Do japim të recetën aty të saj. Pa tjetër, receta poshtë ose në anën tonë kur ti e gatuan. Faleminderit shumë Anila që ishe pjesë e jona dhe na sole këtë ëmbëlsirë shumë të mirë. Ishte kënaqësi. Faleminderit që jemi nesër.